Vazhdojmë me videon e dytë dhe detyra thotë se nëse një katetër e trekëndshit këndrejt është e barabartë me 5 cm, kurse tjetër është për 1 cm më e vogël se hipotenuza, gjej hipotenuzën. Pra kemi A është e barabartë me 5 cm, B është e barabartë me x, C është e barabartë me x plus 1. Pra, C në katror është e barabartë me A në katror plus B në katror, kjo është teorema e Pitagorës. C plus 1 në katror është e barabartë me 5 në katror plus x në katror. X në katror është e barabartë me 2 herë x herë 1 plus 1 në katror është e barabartë me 25 plus x në katror. X në katror plus 2x plus 1 është e barabartë me 25 plus x në katror. Dhe ka me që x në katror dhe x në katror thjeshtohen, 2x plus 1 është e barabartë me 25, 2x është e barabartë me 24, x është e barabartë me 24 pjesëtim për 2, x është e barabartë me 12. Me që gjetëm derën e x e b-s që është 12, me që është e barabartë me x-in, atëherë mund të gjejmë c-n paralel, për shkak se thamë se x plus 1, pra c është e barabartë me 12 plus 1, thamë se gjetëm hipotenuzën c është e barabartë me 13. Detyra tjetër thotë se njësor reduktimin e gjarprit nga A-ja deri te pika Q, nëse lartësia dhe gjatësia e kuboitit është 4 cm, ndërsa gjerësia është 2 cm. Pra kemi gjarësinë 4 cm, gjerësinë 2 cm dhe duhet gjejmë rrugtimin nga A-ja deri te Q-ja. Për të gjetur, domethënë, rrugtimin e gjarprit, duhet gjejmë diagonalin e brendshme dhe që gjejmë diagonalin e brendshme duhet gjejmë domethënë këndin në diçkallë dhe duhet gjejmë hipotenuzën e trekëndshit BKA. Pra, KA në katror është e barabartë me 2 në katror plus 4 në katror, KA në katror është e barabartë me 4 plus 16, domethënë 20, KA-ja është e barabartë me rrënja e 20-s, KA-ja është e barabartë me 2 rrënja e 5-s. Me që gjetëm KA-ja ka vlerën e 2 rrënja e 5-s, atëherë shikojmë këndin e drejtë i formuar në këtë trekëndësh, trekëndshit QKA, dhe themi se QA-ja në katror është e barabartë me QK në katror plus KA në katror, QA-ja është e barabartë me 4 në katror, domethënë 16 plus me që rrënja katror dhe katrori thjeshtohen, 4 herë 5, QA-ja është e barabartë me 16 plus 20, QA-ja është e barabartë me 36, QA-ja është e barabartë me rrënja 36-s, pra gjetëm domethënë vlerën e QA-s, rrugtimit të gjarprit prej nga pika A deri te Q-ja, e cila është 6 cm.